Tre ditë pas vrasjes së shkëlqyer Kastratit në Fier, duket se policia ka mundur të siguroj prova të forta për të çuar drejt identitetit të autorëve. Mbrëmjen e djeshme kanë sekuestruar në Kamëz një automjet tip Audi. Targa e këtij mjeti është fiksuar nga kamerat e sigurisë. Hetuesit kanë dyshime se pasi atentatorët dogjën makinën tip Range Rover, u larguan prej andej me Audin. Policia shoqëroi për të marrë në pyetje pronarin e kësaj makine. Ai deklaroi se disa muaj më parë Audin ja ka shitur një personi në Kamëz, por pa bër aktin e shitbleries. Pas disa orësh, ai u la i lirë, ndërsa në kërkim është shpallur personi që ka bler mjetin. Grupi hetimor thotë se dëshmia e këtij të fundit do t'i ndihmojë ata për të shkuar drejt identifikimit të atentatorëve. Në komisariat u shoqëruan edhe 7 persona të tjerë, nga Fieri e nga Durrësi. Ata mendohej të kenë pasur djeni për rrethanat e krimit, por pas disa orësh u lanë sërish të lirë. Për hetuesit nuk është mundur të zbulohet ende mënyra se si makina Range Rover e përdorur nga autorët ka mundur të futet në territori shqiptar. Targat e këtij mjeti ishin greke dhe pak muaj më parë ishte denoncuar si e vjedhur në vendin fqinj. 30 minuta pas atentatit të 42 vjeçarit, makina u gjetë djegur në fshatin Daullas. Brenda saj, atentatorët kishin lënë edhe automatikun e llojit Scorpion me silenciator. Pista e vetme që po heton policia është ajo e hakmarrjes. Më 8 janar të vitit 2016, vëllai të shkëlqyer Kastratit, Kelmendit, ju bë atentat në periferi të Fierit, në vendin e quajtur Mulliri i Art. Në këtë ngjarje, mbeti i vrar Denis Kasa, ndërsa Kelmend Kastrati i shpëtoi plumbave. Mendohet se hasmërit mes dy grupeve ka nisur në vitin 1994, kur është vrar kushëriri i Kelmend Kastratit.